Pas muesht të vështirë pandemija, pas vitesht të krizës ekonomike, Shqiptarët sot më shumë se në gjdo moment tjetër meritojnë ndimë të jepet para nga taksat e tyre, por qëfar bën e dirama, zjetë të japë 2 milion euro për inceneratorët. Kjo është prioriteti, inceneratorët sot, kjo është prioriteti kur mjekët gënjehen që do të marim shpërblim për periodën e gjatë pandemisë dhe marim shifra qesharake, që i përbuzin, kjo është prioriteti kër mësusët gati punojnë me tre turne dhe nuk marin asë një shpërblim në zënësit mësojnë vetëm dy orë, shpenzimet janë të rritura dhe për mjetet mbrojtëse, edhe për higjeron dhe për gjithë tjetër pas një ndim. Kjo është prioriteti, kur pensionistët që me zorë blejnë i lachet me pensionet e tyre, sot duhet përbalojnë dhe kostot shtes pas një ndim për mjetet mbrojtëse për të dalë në rrug nga pandemia,